Mirëmëngjesi, klasa. Provimet. Po, e kam korrigju provimet. Po ça kam korrigju, thuj? Shumë keq keni dalë gjithë si klasë. Zoti i madh. Ore, kam një gjithë natën brënd duke deshifru ça keni shkrujt juve. Juve duhet me ju çu prapë në klasë parë, me shkrujt, me ju mësu që shkruhet. E Zoti i madh. S'po marr vesh ça shkronjash jeni tu shkrujt. Keni jeni tu shpik alfabet. Mirë kjo. Hajt mo. Po ça, s'keni mësu fare. Ore, unë, a ju thash juve, kam një javë që ju them, do keni provim, mësoni se keni provim. Ku mësut ju asgjë? Asgjë, fare, fare. Kush është tu ra telefonit? Hajde rri herë. Aj ky. Ku i kam këto provimet? Ore që, i mora, i mora, unë, po, ku i kam? Ti, kush është prit, si, kush kishte dalë keq? Nota më e lartë ishte shtata. Shtata nota më e lartë. Imagjino sa keq keni dalë gjithë si klasë. Klasa më e keqe që kam korrigju keni dalë. Ku i kam këto provimet? Ua, po i maj men që i mora, moj. Do i kem këtë çanta tjetër. Po keni dalë shumë keq, do ja sjell nesër provimet. Keni dalë skandaloz. Gjithë si klasë. Nejse, ku e lam? Hajde, hajde mësoni çik paktën, hapni syt. Në qoftë se ju pëlqeu kjo video, jepini like, follow këtu në TikTok, sepse jemi shumë afër 100.000 followers. Faleminderit shumë, ju dua.